Shkjaki Himarës u mblodh për të vendosur se cili prej dy nënkryetarëve do drejtoj Bashkin Himar deri në zgjedhjet e reja. Por kjo mbledhje po shoqërohet me tensione nga banorët e cilët kanë hyrë brenda në godin dhe kërkojnë të largohet prefekti i Vlorës Vangjel Tavo. Unë do të lidhem me kolegun Enrik Mehmeti për detajet. Enrik, të përshëndes, çfarë ka ndodhur konkretisht? Përshëndetje, në fakt mbledhja nuk nisi dhe ende në këto momente që flasim nuk po vijon për shkak të disa tensioneve që në nisje të saj pa nisur në fakt. Disa banor të Himarës kanë hyrë brenda duke erë pasere duke kontestuar, disa prej tyre kanë thirrur edhe emrin e Fredi Belerit, ndërsa në gjatë tensioneve është dashur ndërhyrja e policisë bashkiake për të mbajtur banorët në largësi nga ana e këshilltarëve. Duket se tensionet kanë vijuar dhe deri pak minuta më parë, këshilltari, mund të them disa prej këshilltarëve janë larguar nga salla, po ashtu Bledi Klosi dhe Vangjel Tavo, i cili është edhe prefekti aktual i qytetit i rrethit të Vlorës, qarkut të Vlorës, janë larguar në sala. Një prej banorve ka arritur që të afrohet te Tavo duke kryer disa, ka pështyrë pra drejt tij, duke krijuar një situatë tensionuar. Dhe në momentet që ne po flasim, mbledhja nuk ka nisur ende, sot pritej që të vendoset ose nëse do të shtyhet për ditë tjetër, s'është vendosur akoma, por një prej dy nënkryetarëve, Pervin Gjikuria apo Blerina Bala, do të drejtoj bashkin deri në zgjedhjet, data e të cilës nuk është caktuar. Enrik, por cilat janë gjasa? Do të kemi një shtyrje apo mund edhe të zhvillohet ndoshta më pas, edhe pse tensionet kanë munguar? Situata e tensionuar duket që me shumë mundësi ndoshta dhe të shtyhet dhe të merren masa që mos të ketë banor, sepse nuk mendoj në një farë mënyre që të kishte një situatë kaq shumë të tensionuar. Në disa mbledhje ne kemi parë gjatë muajve të kaluar që ka pasur situata tensionuar dhe policia ka krijuar një kordon sigurie për mos të lejuar asnjë banor që të hyjë brenda. Ndryshe nga dita e sotme, e cila mendohej se do të vijonte normalisht, por duket se banorët kanë hyrë për shkak edhe të mungesës forcave të shumta të policisë. Fillimisht nuk ka pasur lëvizje të banorëve apo replika, por në momentet që të gjithë këshilltarët që pritet të merrin vendim janë ulur në vendet e tyre në vendin ku po zhvillohet mbledhja, në atë moment kanë nisur edhe replikat e tyre. Ndërkohë, socialistët kanë shumicën në këshill me 13 anëtarë kundrejt 8 anëtarëve të koalicionit opozitar. Dhe do të jetë vendimarrja e këshillit bashkiak ku majoranca ka e përsi të ndjeshme, ndërsa do të shikojmë se si do të vijoj edhe përsa i përket ditës së sotme, nëse do të ketë ose jo mbledhje, por me shumë gjasa, ose do të ketë një normalizim të situatës me largimin e banorve nga sallat, të cilët, shumë prej të cilëve vijojnë që të jenë ende në sallë, pasi forcat e policisë bashkiake janë të pak në numër dhe nuk kanë arritur madje as të arrinë të siguronin për shembull daljen nga sallat të Vangjel Tavos, i cili është prefekti aktual, dhe përfaqësuesve të tjerë politik. Faleminderit Enrik për informacionet. Faleminderit.